Në kishën katedralit të Tivarit, dje organizua e ajte a shajt, dit në të cilën kryshterët përkujtojnë darkën e fundit të Krishtit, e cila bie gjithmonë 3 dit për para ditës e Pashkëve. Unë quhem Elidje Vukmarkovic, jetoj në Tivar, priardhin e kom këtu afer nga Malësia nga Tuzi, ta man për anë Ljumice Mileshit. Çfarë ndjesi e përcjell kremtimi liturgjik i të ajtës së madhe i cili organizohet çdo vit? Ky është kremtim i veçantë, për arsye se e ka një vend si para Pashkëve për Krishtin dhe për Zotin dhe krejt gjithë neve. Ashtu që si e për ty men një vend të madhe, të bukur, të mirë edhe të knaqën. A është ejte e madhe inspiruese për ju se përkujtim vjetori veprave dhe misionit të Krishtit? Sigurisht edhe për mua, sikur për gjithë neve, është vend inspirues i madh edhe e me respekt shumë të mirë. Tema kryesore e ditës ishte vedarka, për të cilën Krishti porositi që Pashka e dhjatës së re të hahej në kujtim të ti. Gjithashtu, në shërbeset e kësoj dite kujtohet rathia Judës dhe larja këmbëve të nxënësve. Ejtja madhe i kushtohet darkës mistike që Krishti kremtoi me 12 apostujt e ti. Cila ishte tema kryesore e darkës, përse organizua dhe cili ishte mesazhi i saj? Po, sot është ejtja madhe. Kisha me fillu me përgjegj nga e si u caktua data. Data caktua gjithmonë është e enjtja para të djeles e Pashkëve. A dje që data në djelën e Pashkëve është përshkak të ndryshon shpeshqe përshkak të kalendarit, por gjithmonë është kjo data caktua me dëmë thane e enjtja para të djeles e Pashkëve. Të enjtën e madhe kisha shajte kremton disa ngjarje që janë shumë kushte lidhur me jetën e kishës, më thonë është vetë e jeta e kishës. Se pari në paraditën e kësaj dite, rrethorës 10-11, pëthuja gati në për të gjitha kishat apo katedralet, në për gjitha katedralet në për botë, organizohet mesha e bekimit e vajrave, ku edhe gjithë priftrinjt me shtarë të shuguruarit, gjendën zbashkët me i peshin e vetë dhe në para i peshit e vetë ordinarit i përtrinjt premtimet e veta me shtarake. Bëhet bekimi vajrave, që janë tre vajra që bekohen, është bekimi vojt për katekumen, për gjithë ata që bëjnë përgatitje në duhur, ecje në duhur për të pakëzuar, është vaj për të smurët, sepse gjithmonë kisha bën kujdes për ata që janë të smur, edhe i lin me vajnë e shenjt për shëndet të trupit nësa është vullnesa Zotit, po për shëndet të shpirtit gjithësësi. Dhe vaj tret është vaj krizmes, me cilin shugorohen edhe të pakëzuarit, edhe të krezmuarit, po ashtu edhe me shtart e gjesendit e shenjt atë tjera. Në mbramjen e kësaj dite, gjithmonë organizohet pra mesha e darkës së Zotit tonë Jezu Krishtit, ndihet që Jezu Krishti ka organizuar darkën e fundit me nxënësit e vetë, edhe pasi që, si shto shkrimi shenjt, erdi kuha që ajte kalojnë nga kjo jetë të kthehet te kati, ai gjeti mënyrën shumë të përshtatshme, me cilën deshit të qëndrej edhe më të tjeme ne. Pra, qëndrën në përmjet e bukës edhe veres, të cilat me i shëndrën me fjalët e shëndrimit e veta, duke jo adhën apostu mërni edhe hani nga kjo bukë, dhe mërni pini nga kjo kelk, dhe sajrë që të mërni nga kjo bukë, nga kjo kelk bëne këte në përkujtimin tim, pra, na kalen vetë vete për ushqim dhe pija shpirtërore. Edhe kjo darkë, është gjithmonë darka kur Krishti ka themelu sakramentin e kungimit të shenjtë, Eukaristis, meshën e shenjtë, por edhe meshtarin, urdhën e shenjtë meshtaris, por edhe ka dhënë edhe një urdhër që është shumë i domosdoshëm në jetën e njeriut, për çdo njeri, pra urdhën e dashurisë. Ai në shenj përvitrie, merë dhe alan kam të apostive, e thota e kuptu që farë ju bëra.
këtë bëra thot që ju ta kuptonin. Në çonse ju më quani mua mësuesë zotëri, e unë si mësuesë zotëri vala juve këmb, edhe ju bëni kështu. Pra ishte shenja e ndashurisë me cilën i deshtit e vetë, siç na thot shkrimi shenj deri në fund, deri në pikën e fundit. Pra edhe urdhëron që edhe ne të duam njëri tjetrin deri në pikën e fundit ashtu sikur ai na don ne. Jo që vetëm na ka dashur, por edhe na do çdo ditë na do. Në kishët katedrale është zakoni që peshkopi bën larjen e këmbëve në një ceremoni të veçantë pas meshës. Ungjilli në meshën hyjnore përbëhet nga një kombinim i të gjithë tregimeve të ungjillorëve për të njëjtën ngjarje. Himnet dhe leximet e ditës i referohen të njëjtit mister qendror.